Sot është dita e dytë e udhëtimit familjarizues. Sot grupet bashkëtorë nga Kosova dhe nga Shqipëria kanë pasur mundësi që të shohin më afër shtegun dhe të bashkëbisedojnë lidhur me ofertat e reja turistike, të cilat do të dalin si rezultat e këtij projekti. Ka qenë një përvojë shumë e mirë gjatë punës së sotit, ka qenë një ditë mrekullueshme. Kemi pas rast të shohim bukuritë të ndryshme natyrore, asete të ndryshme kulturore dhe një herë ky shteg do të lidh Kosovën me Shqipërinë, do të lidh njerëzit mes vetit dhe kulturat e tyre.